Përfaqësuesit e avokatit të popullit u thirrën dëshmitar në gjykatën e posaçme në procesin ku impaderu shantari i KPA-s Luan Daci. Ata janë pyetur në lidhje me përzgjedhjen e kandidaturave për KPA dhe dokumentat që u kanë ngërkuar kandidatëve, mes të cilëve dhe Luan Daci, i cili akuzohet për falsifikim dokumentash në dosjen me të cilën aplikoi për të bërë pjesë e trupës së vettingut në shkallën e dytë. Mësohet se përfaqësuesit e avokatit të popullit kanë treguar rreth dokumentacionit që kanë verifikuar, ndërsa kanë pranuar se nuk i kanë kërkuar dokument nëse ka qenë apo jo i shkarkuar, por vetëm dokumenta të tjerë nëse ka patur ndjekje penale apo dhe vjetërsinë si jurist. Pas dëshmisë së tyre, gjykata ka ftuar palët që në seancën e radhës të paraqesë kërkesën për administrimin e provave shkresore dhe më pas të jetë prokuroria ajo që do të japë konkluzionet përfundimtare. Të anën, gjykata e posaçme apelit ka lënë në fuqi edhe vendimin e shkallës së parë për mos fillimin e procedimit penal për komisionerin e KPK-s Suela Zhegu. Zhegu u kallëzuar në SPAK nga gjyqtarja Laudin Malaj, e cila akuzon për falsifikim dokumentash. Prokuroria e posaçme vendosi mos fillimin e procedimit me argumentin se nuk ka vepër penale.